O Gjest, o Gjest, o yll, o dritë, o njësh, o bijësh, sa të durosh ma shumë? Je i papamë, rob je i papamë. Si i fole mamit e babit direkt, në i the familjes jam mirë. Ose dihet Gjest, po e pe najherë këtë video, du të dish se atë më shkrujt vllai, du të dish se jam me ty, plako, për që gja jam me ty. Okej, hape dere nuk ka lidhje. Jena të tanë të rritur, mjaftueshëm për me kuptu sa loj nervash. Nuk jam me u prek askush pa prek. Nuk jam. Ene mënyra se si mori hov me tanë forcën, do thënë nuk ishte goditje me të ofendu, ishte goditje me të dhem, me të gjujt. Po e kam synin, sot e kam bë operacion, sa herë loton më dhem shumë, kam pas 4-5 raste sot që ashtu ka qenë puna edhe kam lotu edhe më ka dhem shumë, ene për ty lotova shpirti im, ta prift Zoti marre mirë, as nuk dua si gja nga karriera jote, as nuk do bëj bashkëpunim me ty asnjëherë për çka ka ndodhur, as si gja, veç du të jesh mirë, ene du ta dish që shtu nga distanca se të kam shumë gjan, ene nuk e meritoshe çat gja. Jo çat gjan se meritoshe Gjestino, jo zemër, jo. Çat gjan jo. Çat gjan se meritoshe. Okej, shahna, okej, më prek ke huna të shty, gabim kam bërë si të kam shtyt, shumë gabim kam bërë, po çat gjan si ndodhi sot me të hape me të godit se meritoshe çat gjan. Jo. Jo, unë jo ashtu, unë bani jo ashtu asnjëherë, kur, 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 kur asnjëherë. Përqafoj shumë gjithë respektin e dashurinë time për familjen tonë, për babën e për mamin tanë, e solidaritetin tim. Më dhimbse Gjest, rob shtëpie më dhimbse. Më dhimbse ene për mënyrën se si të goditje nëse nuk e meritoshe. Je tipi ti si ti ngacmon, o vlla, ti je tipi si ngacmon, pa tjetër gjë njëna, tjetër gjë tjetër. S'kja bigu, s'kja loja. Me provoku nervat e tana s'ke gjë. Bro, I'm sorry about that, bro. I'm so sorry about that. Kur do të shikosh këtë video, veç du ta dish, po ta rithëm në herë, nuk dua si gjë nga karriera jote, sa rrin të më thënë, ba bashkëpunim me Gjestin, jo s'bëj bashkëpunim me Gjestin. Gjesti ka rrugën e vetëm, kam rrugën time, se e di se do dalin 50.000 veta do thojnë e bani për interes. E di se njëna tjetra s'ka, nuk kena si punë me bo bashkëpunime, veç du shumë, uroj ti jesh mirë. Uroj ti jesh shumë mirë.